Zonja dhe zotrinj, mirëmbrëma, mirëseerdhët. Ky është edicioni qendror informativ. Do të jemi bashkë në këto minuta për të përcjell zhvillimet kryesore të ditës. Prokuroria e përgjithshme ka nisur hetimet për ish-kreun e bashkisë së Kavajës, Ervis Roshi. Struktura për dekriminalizimin në prokurorinë e përgjithshme ka nisur tashmë verifikimin për kryetarin e dorëhequr të bashkisë së Kavajës, i dyshuar për veprën penale të falsifikimit të dokumentave. Zyrtari i parë që do t'i nënshtrohet hetimeve të prokurorisë pas hyrjes në fuqi të ligjit të dekriminalizimit, do të jetë ish-kryetari i bashkisë së Kavajës, Elvis Roshi. Organi i akuzës ka njoftuar se ka nisur hetimet ndaj tij për dy akuza: deklarimi rrem dhe falsifikim dokumentash në formularin e dekriminalizimit, për cilat rrezikon burgim deri në 4 vite. Hetimi ka nisur një ditë pas njoftimit të dorëheqjes nga ish-krye bashkiaku i Kavajës. Dhe ekipi që do ta hetojë është struktura për dekriminalizimin në prokurorinë e përgjithshme. Kjo strukturë ka nisur verifikimin në bazë të dhënave të vetë deklaruara nga Roshi. Nga verifikimet paraprake të strukturës për dekriminalizimin, rezulton se ish-kreu i bashkisë së Kavajës nuk ka përfshirë në formular dënimin e disa viteve më parë të dhënë nga shteti italian. Ky fakt është pranuar publikisht dhe nga ky subjekt. Ndërsa, një ditë më parë Roshi është shprehur se nuk ishte në gjeni se ka qenë i dënuar nga autoriteti i drejtësisë italiane. Ndërkohë, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha e cilsoi poshtërim për shqiptarët krahasimin që Edi Rama i bëri emigrantëve me ish-kreun e bashkisë së Kavajës, Elvis Roshi, që rezultoi i dënuar nga një gjykatë minore në shtetin italian. Reagimin e kreut të qeverisë Edi Rama për dorëheqjen e kryebashkiakut të Kavajës Elvis Roshi, kreu i opozitës e cilson si fyerje për shqiptarët. Tutori Elvis Roshit është Edi Rama. Edi Rama ka poshtruar dje qindra mira, pse jo miliona shqiptar, emigrant, vlezrit dhe motra tona, duke ju thënë të gjithve jeni ju të gjithë si Elvisi. Të gjithë ju jeni si Elvisi dhe Elvisi është si ju. Unë nuk e besoj këtë. Unë nuk besoj se qindra mira shqiptar kanë marrë pjesë në përdhunime në grup apo trafik droge, çështje të tjera të tilla. Prandaj ky është një poshtrim i dytë që Edi Rama i bën shqiptarëve, në veçanti vëllezërve dhe motrave tona në emigracion. Ky tregon, ky prononcim i tij i dieshëm tregon mentalitetin e inkriminuar kreut të ekzekutivit, e nxjerr edhe një herë zbuluar si arkitektin e sistemit të inkriminimit në politikën shqiptare. Këtë deklaratë Basha e bëri pas takimit me kryetarin e Partisë për Liri, Demokraci dhe Etik Arjan Galdini, i cili u bashkëngjit koalicionit opozitar. Basha u shpreh se opozita është e hapur për ta zgjeruar koalicionin. Partitë të tjera kanë shprehur interesin ta bashkohen dhe unë dua të përsërisë sot ftesën për çdo që ndihet në opozit me të keqen, bashkojmë forcat, pavarësisht nëse janë forca politike apo jo. Partia Demokratike nuk paragjykon askënd që dëshiron të bashkohet me opozitën në përballje me të keqen. Nuk vjen askush këtu për privilegje. Ne jemi në opozit. Natyrisht ka partit të cilat mbledhin vota me anë të shitblerjes tyre, me anë të emrimeve korruptive në administratë, me anë të kriminelve të hurit dhe ditarit, po ato parti e kanë derën e mbyllur që atje në hyrje në borë. Ish-kreu i bashkisë së Kavajës, Elvis Roshi, reagoj me njerë pas deklaratave të kreut të opozitës Lulzim Basha, lidur me dorëheqjen e ti. A i thot se është dënuar në munges për një vepër penale që se ka bërë dhe se nuk ka bërë asë një ditë burg për të. Nuk i kam ikur gjyqit me raporte mjekësore falco si lulja e shqupit, shkruan Roshi në një postim në Facebook. A i thot se Shqipëris nuk i vjen e keqa nga dënimi i ti si minoren, por nga mos dënimi i politikanve kriminel dhe hajdut të këti vendi. I jap fjalën Lules dhe Saliut se në Kavajs kanë për të kthyer kur fitimtar dhe kanë për ta marrë vesh mirë në zgjedhjet e parakoshme se nga Kavaja nuk i ka përzën krimi, por populli, shkruani kryebashkiaku. Prokurori i përgjithshëm Adriatik Lalla shkarkon nga detyra prokurorin e Lezhës Gjergj Rudi. Shkak i pezullimit dyshohet se ka qenë mosdorëzimi në kohë i dokumenteve për ekstradimin e shtetasit kosovar Shaib Zykaj, i liruar në fund të vitit të shkuar, megjithëse ndaj tij ka një kërkesë ekstradimi nga pala kosovare. Prokuroria bën të ditur se Rudi është pezulluar për shpërdorim detyre. Aktualisht është ndaluar nga policia për këtë ngjarje, përgjegjësi i sigurisë së burgut të Shënkollit, si edhe juristi. Ndërkohë, nga Ministri i Drejtësisë u shkarkua drejtori dhe 3 inspektorët.
Kryeministria propozon orën 17 së hënës si orar për të zhvilluar takimin me kryetarin të Partisë Demokratike Lulzim Basha dhe kryeministrin Edi Rama lidhur me reformën në drejtësi. Burime nga Ora News bëjnë të ditur se takimi propozohet të mbahet në Pallatin e Kongreseve. Më datë si 27 maj, kryeministri Edi Rama ftoi Lulzim Bashën në një tryezë. Nga ana tjetër Basha ra dakord të takohet, por pa caktuar një datë. Dosja e dialogut nuk do të përmbajë vetëm reformën në drejtësi, por edhe atë zgjedhore dhe çështje të tjera me interes të përbashkët. Një kalendar bisedimesh i zgjeruar sipas kërkesave të Partisë Demokratike, ku tani nuk përfshihet vetëm reforma në drejtësi. Parku i ri i lojrave tek Liçeni Artificial u hap sot në ditën e fëmijëve, ashtu sikur se kishte premtuar më herët kreu i Bashkisë së Tiranës Erion Veliaj. I pranishëm mes fëmijëve i bëri thirrje që historia e parkut të jetë mësim se të gjithë duhet të punojnë për të ardhmen e qytetit. Ndërtimi i parkut u shoqërua me debate dhe protesta me shoqërinë civile dhe ambientalistët. Pas një betejë të gjatë kundërshtish e protestash, Bashkia e Tiranës dhe kreu i saj Erion Veliaj realizon premtimin dhe i dhuron këtë një qershor fëmijëve të kryeqytetit këndin e lojrave tek parku i Liçenit Artificial. Me qindra fëmijë në krah të prindërve kanë vizituar këndin e lojrave për të kaluar disa orë të këtij një qershori. Të pranishmëve ju bashkua edhe kryebashkiaku Veliaj së bashku me zonjën e tij, të cilët inauguruan këtë investim të bashkisë. Veliaj bëri thirrje që kjo histori të jetë mësim se të gjithë duhet të punojnë për të ardhmen në qytetit, dhe ajo janë fëmijët. Ndodhi çfarë ndodhi, çdo gjë është e falur, por duhet të ecim përpara në qytetin e Tiranës dhe në gjithë Shqipërinë për hatër të fëmijëve. Janë gjëja më e rëndësishme. Inatet e të rriturve nuk duhet pengojnë zhvillimin e Tiranës. Inatet e të rriturve nuk duhet pengojnë progresin e fëmijëve. Inatet e të rriturve nuk duhet pengojnë projektet që kemi për Tiranën. Sot për mua ky argument dhe ky debat është i mbyllur dhe për gjithë ata që donin një referendum, ky është referendumi më i mirë që ne mund kishim menduar sot për këndin e lojrave. Nuk ka asnjë kafe, nuk është prerë asnjë pemë. Të gjitha pemët i shikoni me tabelë të matrikuluara dhe të gjithë pemët që ishin këtu ditën e parë janë këtu dhe sot. Për të gjithë skeptikët, Velia i garanton se shërbimi i këtij këndi lojrash do të jetë falas, pa asnjë pagesë. Parku do të jetë pa pagesë, siç është sot, siç është ditë nesër, edhe siç do të vazhdojë çdo ditë, edhe shpresoj shumë që ta mirëmbajmë. Bashkia sigurisht do të ketë një sistem mirëmbajtje, por na duhet ndihmë nga të gjithë. Në shenjë të historikut të këtij projekti, nga nisja e deri në inaugurim, Velia i mbante të veshur një bluzë me mbishkrimin Toy Story. Toy Story është një film me cilën grupë mosha jonë jemi rritur, edhe me që gjithë kjo histori përfundoj si një histori lodrash, besoj që ishte bluza më adapt. Largë çështjeve të rriturve, fëmijëve ju intereson vetë margëtimi, dhe pa dyshim që këtë kënd lojrash po e shijojnë si që ata din dhe duan. Shumë bukur. Do të shfrytëzosh, do të luash, cilën nga hapësira të pëlqeu më shumë? Ato që ne vajzë të tje. Shumë bukur. Të pëlqejnë këndi? Pa. Kusht të pëlqeu më shumë nga lojrat? Më pëlqeu të gjitha. Më pëlqeu shumë, falenderoj xhaxhin Erion për parkun. Si po të duket këndi lojrave? Mirë. Hyrja për në këndin e lojrave është nga shtegu i qershive. Policia e shtetit ka uruar për një qershorin fëmijët në të gjitha shkollat e Tiranës. Efektiv të policisë i dhuruan atyre edhe logon e policisë së shtetit me mbishkrimin Ti je heroin. Ndërko, Ministri i Brendshëm Sajmir Tahiri ishte i pranishëm në festën surpriz të përgatitur për fëmijët në spitalin pediatrik këtu në kryeqytet. Fëmijët e pediatrisë në qendrën spitalore universitare Nën Tereza kanë kaluar disa çaste të veçanta. Policia e shtetit dhe Ministri i Brendshëm Sajmir Tahiri kishin përgatitur një surprizë të këndshme, ku efektivët e policisë të veshur si Batman dhe Spider-Man kanë përshëndetur fëmijët duke zbritur nga taraca e godinës së pediatrisë. Një pjesë e fëmijëve kanë zbritur poshtë për të shijuar këtë aktivitet, ndërsa ato me probleme më të rënda shëndetësore e kanë shijuar shfaqje nga dritaret e dhomave. Edhe në shkollën Konferenca e Pezës, efektivët e policisë kanë takuar fëmijët. Në një moment, mjetet nuk i përkiste më uniformave blu, por fëmijëve.
Ndërkohë, përjetimet e fëmijëve ishin nga më të ndryshmet. Sot erdhi gjaxhi polici dhe më vuri këtë dhe tha nëse më pëlqen të jem heroj policit. E unë thash në fillim njerës më pëlqen shumë, po thash një herë mirë, herën e dytë. E pas të i më vuri dhe mua më pëlqen shumë kjo tani, nuk e di pse. Prindërit e nxënësve të shkollës Konferenca e Pezës e quajnë të padrejtë shkarkimin e mësueses për të cilën u publikua një video dhe më pas ajo u akuzua për dhunë verbale ndaj një fëmijë. Pas një video të publikuar disa ditë më parë ku pretendohet se mësuesja e klasës e parë të shkollës Konferenca e Pezës ka shfaqur dhunë verbale ndaj një fëmijë autik, kanë reaguar prindërit e nxënësve të tjerë. Ato e kanë cilësuar të padrejtë shkarkimi nga puna të mësueses. Unë jam prind i një fëmijë autik, është në klasë bashkë me fëmijë tjetër, atë cilë duhet denoncimi. Më vjen shumë keq për atë prindin që ka bërë një denoncim të tillë, duke përdorur fjalën autizëm, po ndërkohë që nuk kishte asnjë dhunë, qoftë verbale apo fizike, ndaj autizmit, ndaj autikut. Fëmijët e mi ndjehen shumë mirë me mësuesen, nuk kam absolutisht asnjë lloj ankese. Mësuesja është shumë e mirë për nxënësit, edhe e kam pyet vajzën që sa a është sjell keq mësuesja me ju? Jo, ka thënë mami, është sjell shumë mirë. Nuk kemi pas asnjëherë ankesa, fëmia nuk është larguar asnjëherë dhe më duket as pak e drejt. Pse keni fëmijën këtu dhe se keni futur në shkollë? Nuk futur mësim se do mësuesën e vet. Pas transmetimit të këtyre pamjeve, mësuesja është pezulluar nga puna, vendim të cilin e konsideron të padrejtë. Pse nuk merret një psikologe dhe pse nuk merret parasysh 33 firma që janë pro meje, unë jam hequr pa drejtësisht dhe mësuesja tjetër zvendësuese nuk po bën, nuk po zhvillon dot mësim për arsye sepse fëmijët po qajnë, fëmijët më kërkojnë mua. Me dy autikë, domethënë e kam menaxhuar orën e mësimit haq bukur dhe haq mirë dhe habitem pse mua më bë kjo pa drejtësi domethënë. Klasa e parë ka 33 nxënës në total, dy prej të cilëve janë autik dhe ka nevojë për një kujdestar që t'i shoqëroj gjatë gjithë procesit mësimor. Fëmijët me aftësi të kufizuara në Kukës nuk marrin shërbimin e duhur edhe pse kanë kujdestar që paguhen nga shërbimi social. Rastet e fëmijëve me aftësi ndryshe në Kukës po shtohen ditë ditës, por familjarët e tyre vazhdojnë t'i fshehin këto raste, për arsye mentaliteti dhe ekonomike duke penguar integrimin e tyre në shoqëri. Ndërkohë që në zonat rurale është rritur ndjeshëm numri i shoqëruesve abuzues, të cilët edhe pse paguhen për kujdesen e fëmijëve me aftësi ndryshe, nuk kryejnë detyrën e tyre. Rastet fatkeqësisht në Kukës po shtohen, shtohet rastet e fëmijëve të smur, të cilët në fakt një pjesë e mirë e familjar vazhdojnë ende t'i fshehin këto raste. Pavarësisht se ne kemi bërthire të vazhdueshme që ta fëmijët duhet të vinë sa më shpejt pranë qendrës tonë të trajtohen, të verifikohen dhe në shtrohen i trajtimit të specializuar mjekësor, me qëllim që të kapet rastin kohë sa së është vonë. Kemi pas 2-3 raste në 2-3 njësi të ndryshme vendore, që pavarësisht pagesës nga na jonë qoftë për një fëmijë të smurë, qoftë për shoqëruesit e tyre, të cilët paguhen, vëmëremi keq qartë që një pjesë e mirë e kujdestarëve të tyre nuk kujdesen aq sa duhet sipas ligjit. Në të gjithë qarkun e Kuksit, me pagesat për personat me aftësi të kufizuar, trajtohen më shumë se 650 fëmijë, ndërkohë që vetëm bashkia Kukës është e pajisur me qendër multifunksionale të shërbimeve sociale. Rruga e që po ndërtohet mes Elbasanit dhe Cërikut kanë nxitur protestën e banorëve të fshatit Shirgjan, të cilët kundërshtojnë shpronësimin për shkak se sipas tyre është ndryshuar projekti fillestar me qëllim favorizimin e një godine. Ndërtimi rrugës Elbasan-Cërik po shoqërohet me protesta të vazhdueshme kundër autoritetit rrugor shqiptar, pasi sipas banorëve është ndryshuar projekti fillestar me qëllim favorizimin e një ndërtesë të paligjshme. Banorët pretendojnë se devijimi menjëhershëm i mjeteve në këtë segment do të rrezikojë fëmijët e shkollës nëntëvjeçare dhe kopshtit, të cilët ndodhen anës rrugës. Është mbledhur sot për ndryshimin e segmentit nga kryqëzimi i ligjit deri lart qendër të fshatit. Që nga kryeministri, këto tjerë gjithë me radhë janë që tek firma ndërtuese për mosbatim projekti, po bëjnë pa mundur vetëm e kaluar rrugën me i segment, duke ndryshuar komplet, totalisht, aksin rrugor. Ka më kërësor është kjo rruga dhe vijot, sepse në 7501 dhe e kemi marrë me tapi tokën këtu, dhe kemi ndërtu këte objektin, këto muret. Këto muret prishen për interesat firmës,
shumë qeverris që ka thonë të hapet rruga më dy krat edhe në të vazhdojnë atë pun si që nisi fillim. I mena vetëm rruga hapet me ikra edhe me ikra jo. Pse ashtu? Edhe aty të shpite mija i ka pshkall. Unë qofë se hapë qeveria rrugën më dy krat, u jam dakot. Po jo, një krat hapet edhe një krat jo. Devimi nga projekti fillestari rrugës, tashmë do të prek tokat e 30 familjeve të shirë gjanit. Banorët të këtyre zonave shpesher kanë protestuar për ndërtimin e kësaj rruge. Fillimisht, ata kërkuan ndërhyrjen e arëshës pas të gërmimet pa kriter të firmës, shkaktuar rrëshqitje të tokës duke krijuar çarje të mëdha në thellësi deri në 1 metër. Sezoni turistik në Dardh të Korçës duket se ka nisur mbar pasi me dhjetra pushues janë ndyndur aty që në ditët e para me temperatura të larta. Edhe banorët janë tashmë të gatshëm për të pritur vizitorët, si ata vendës ashtu edhe ata huaj. Fshati turistik i Dardhës në Korçë është gati për të pritur pushuesit, ku sidomos fundjava është ndër më të populluarat. Banorët e fshatit ndihen mirë me pritjen e vizitorëve, të cilët janë vendas por edhe shumë të huaj, të cilët duan të njihen dhe të shijojnë nga afër bukuritë e kësaj zone. Ka disa javë që aktualisht në Dardhë ka filluar sezoni turistik. E shikojmë që në këtë sezon kemi mendim që ka prurje më tepër edhe vizitorës edhe turistë nga Evropa lindore. Aktualisht këto ditë të fundit në Dardhë kanë hyrë shumë edhe turistë nga Izraeli, e sidomos janë pranuar në hotel Dardha. Ka potenciale zhvillimi pashti, këtu qëndron e para njërë që shikojmë atë zhvillimin e ekoturizmit, do të thotë që ajri, uji, natyra, pyet e bene që vizitorët të kenë përrije më të madhë në këtë fshat të madhë turistikë. Edhe kushtet hotelerike dhe ato të lokaleve që ofron Dardha janë mjaft të përshtatshme si për pritjen e turistëve vendas dhe atyre të huaj. Infrastruktura në përmirësim të vazhdueshëm, si dhe interesimi në rritje i vetë banorëve të Dardhës për të zhvilluar turizmin, ka bërë që ky fshat regjistrojë mira dhe mira pushues. Zvicra përuron zyrtarisht tunelin hekurudhor më të gjatë në botë, me një gjatësi prej 57 km-sh. Tuneli kalon përmes Alpeve Zvicerane, drejt Europës Jugore dhe Lindore. Punimet kanë zgjatur 2 dekada dhe ky përurim konsiderohet një ngjarje që do të mbledh liderët e Europës. Tuneli hekurudhor më i gjatë në botë pritet të hapet zyrtarisht në Zvicër pas pothuajse 2 dekadash punime. Tuneli me dy korsi me gjatësi prej 57 km-sh do të lidh Alpet Zvicerane me Evropën Lindore dhe Jugore në një kohë shumë të shkurtër se më parë. Zvicra thotë se hapja e këtij tuneli do të jetë një revolucion në transportin evropian të mallrave. Pritet që në inaugurimin e tij të marrin pjesë edhe kancelaria gjermane Angela Merkel, presidenti francez Hollande dhe kryeministri italian Matteo Renzi. Drejtori i zyrës së transportit zviceran është shprehur se kjo është vetëm një pjesë e identitetit të Zvicrës. Projekti u miratua nga votuesit zviceran në një referendum në vitin 1992 dhe mësohet se ka qenë mjaft i kushtueshëm. Që prej asaj kohe është punuar për ndërtimin e tunelit, i cili ka shkurtuar një gjatësi shumë të madhe, duke shembur shumë male e shkëmbinj. Por punimet e zgjatura në kohë kanë rezultuar fatale për 9 punëtorë, të cilët gjetën vdekjen teksa punonin në hapjen e shkëmbinjve. Funksionimi i plotë i tunelit pritet të bëhet në nëntor, dhe gjatë dekadës së parë, automjetet që do të kalojnë përmes tij do të paguajnë taksa. Organizata e Kombeve të Bashkuara publikoi një raport me të dhëna tronditëse për dhunën ndaj fëmijëve në qytetin e Irakut Fallujah. Në këtë raport thuhet se të paktën 20.000 fëmijë janë të ngujuar në qytet për shkak të operacioneve luftarake. Në ditën ndërkombëtare të fëmijëve, Organizata e Kombeve të Bashkuara ka publikuar disa të dhëna për fëmijët në qytetin e Fallujah, të cilët jetojnë mes luftës. Raporti thotë se të paktën 20.000 fëmijë mbesin të ngujuar në qytetin irakian për shkak të operacioneve të ndërmarra nga qeveria për të rimarrë qytetin nga militantët e Shtetit Islamik. Një nga përfaqësuesit e UNICEF-it në Irak është shprehur se janë tepër të shqetësuar rreth mbrojtjes së fëmijëve nga dhuna ekstreme. Fëmijët përballen me rrezikun e detyrimit për të rekrutuar për luftime brenda qytetit të rrethuar dhe ndarjes nga familjet e tyre nëse ata arrijnë që të largohen, thuhet më tej në një komunikat përshtyp të zyrtarit të UNICEF. Qeveria siriane, e përkrahur edhe nga koalicioni i drejtuar nga amerikanët, ka nisur sulmet në Fallujah kundër militantëve të Shtetit Islamik në mënyrë që të rimarrin në kontrollin e saj qytetin.
Sulmet e forcave ushtarake kanë nisur më 23 maj, ndërsa në datën 30 ata avancuan drejt qytetit, i cili ndodhet 70 kilometër në perëndim të Bagdadit. Fallujah është qyteti i parë që ra në kontroll të plotë të militantëve të ISIS në vitin 2014. Sipas OKB-s, rreth 50.000 civil gjenden në qytet. Lista e lojtarve që do të përfaqësojnë Shqipërinë në Europianin e futbollit France 2016 nuk do të ketë të përfshirë 4 futbollistë të rinj me perspektivë, sikurse Herolind Shala, Berat Gjimshiti, Amir Rahmani dhe Milot Rashica. Ata mbetën jashtë listës prej 23 lojtarë të trajnerit kombëtares Gjani Debiazi. Kanë marrë fund dilemat e mëdha përsa i përket listës zyrtare të kombëtares shqiptare në futboll. Trajneri Gjani Debiazi, mes dyzimesh të mëdha, ka përcaktuar 23 futbollistët që zyrtarisht do të përfaqësojnë kombëtaren e Shqipërisë në eventin më të madh të historisë futbollit tonë. Të sakrifikuarit janë 4 futbollistë të rinj dhe me perspektivë. Natyrisht edhe ata do ta meritonin, si 27 grumbulluarit në Austri, dhe jo vetëm, por 23 është numri i futbollistëve që do na përfaqësojnë në kampionatin evropian. Milot Rashica ishte emri më i lakuar për pos formës së shkëlqyer që ka kaluar në kampionatin holandez. Futbollisti viteshës ishte një ndër lojtarët që konsideroi se mund të ishte surpriza e re për kuqezit. Gjithsesi, një tjetër surprizë ishte Berat Gjimshiti, futbollisti i cili shënoi në ndeshjen e fundit kualifikuese me Armeninë, mori një no nga trajneri italian Gjani Debiazi. Katërshën e futbollistëve të pafat e kompletojnë Amir Rahmani dhe Herolind Shala. I pari ka zhvilluar një kampionat të shkëlqyer në Kroaci, duke qenë në 11 më të mirët e kampionatit kroat. I dyti, pra Shala, ende nuk ka bindur që të jetë në top listë. Gjithsesi, futbollistët do të jenë pranë ekipit, vetëm thjesht nuk do të jenë në listën zyrtare të kombëtare sonë. Përfundimisht, lista e cila do na përfaqësojë në France 2016 do të jetë kjo: portier Etrit Berisha, Orges Shei, Alban Hoxha, mbrojtës Arlinda Jeti, Naser Alihi, Mërgim Mavraj, Lorik Cana, Elsehid Hysaj, Ansia Golli, Frederik Veseli. Mesfushor, Ledian Memushaj, Ergys Kaçe, Andi Lila, Migjen Basha, Odise Roshi, Emir Lenjani, Tauland Xhaka, Amira Brashi dhe Burim Kukeli. Në repartin sulmues do të jenë Bekim Balaj, Sokol Cikaleshi, Armando Sadiku dhe Shkëlzem Gashi. Në minutat përmbyllëse, njemi me trejat nga showbizi ndërkombëtar. Cristiano Ronaldo është sportisti më i famshëm në botë. Kjo është ajo që ka zbuluar jeti televiziv amerikan ESPN nëpërmjet klasifikimit të 100 personaliteteve sportive që gëzojnë famën më të madhe në botë. Për të përfiluar këtë renditje, ESPN u bazua tek të dhënat mbi pagat dhe përfitimet nga kontratat me sponsorat, numri i ndjekësve në rrjetet sociale, si edhe nga kërkimet në Google. Kështu, sipas për llogaritjeve, Ronaldo ka përfitime nga paga 53 milion dollar, ndërsa nga sponsorët 27 milion dollar. Portugezi ka 110.8 milion fansa në Facebook dhe 41.5 milion ndjekës në Twitter. Ikona e bukurisë Marilyn Monroe u rikthye në vigjilin e 90 vjetorit të saj të lindjes. Ajo ka lindur si Norma Jean Mortensen në Los Angeles në 1 qershori në vitit 1926. Vdekja e saj e parakoshme i dha fund një karriere në shpërthim dhe i hoqi botës njërën prej figurave më të dashura. Pamja dhe fama e saj shkëputën vëmendjen nga puna artistike, një bukuri verbuese që fshinte në vetvete trishtim, por që edhe pse më vonë arriti të çlirohej nga zinxhirët e Hollywoodit, jeta e saj ishte e shkurtër dhe intensive. Po përfshiu marrëdhënie me figura të njohura si shkrimtarin Arthur Miller, yllin e bejsbollit Joe DiMaggio dhe lidhjet e përfolura me Robert dhe John Kennedy. Sharon Stone, edhe pse është pranë të 60-tave, vazhdon të duket sa gjysma e moshës së saj. Aktoria ka pozuar për numrin e fundit të revistës AARP The Magazine për krah Jane Fonda dhe Alfred Woodward. Në intervistën e dhënë për këtë revistë, 58-vjeçarja ka zbuluar arsyen se pse ka vendosur të heqë dorë përfundimisht nga lidhjet romantike. Nuk është as pak e vështirë të nisësh një lidhje, por jeta ime është shumë e plotësuar. Nuk kam as pak ndërmend të harxoj kohën time për një lidhje apo thjesht për të kryer marrëdhënie me një person që nuk e njoh. Në këtë pikë të jetës sime, marr më shumë kënaqësi fizike, shpirtërore dhe emocionale nga një buzëqeshje, nga një bashkëbisedim i ngrohtë ose nga një pamje super seksi.
Zonja e Zotrin, përfundon këtu edicioni informativi orës 19, sigurisht të tjera zhvillime në koreale nga vendi rajoni e bota dhe të gjitha programet tona i gjeni në channel vizuan.al. Faleminderit për vëmendjen që na kushtuat, do të ndajemi këtu bashkë natën e mirë.